Unë këndoj alarmi nga këto këngët lirike, se unë jam këngëtare lirike. Po një strofë, mund ta kemi një strofë? Che bella cosa, na giornata sole, n'aria serena, dopo una tempesta, per l'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa, una giornata sole. Moza. Kormeti përfundimisht është edhe i penës, edhe i pushkës, edhe i gurës, edhe i ndërkombëtares. Duart rritet për të qytet të mrekullueshëm dhe për zhvishmosën. Është momenti që më në fund të ndjekim Vask Curi dhe Dimitër Curi. E ja vas momenti jot Vask Curi me Djell. Bili, me jo kruam e
Falemderit. Bravo, Vaska, që i bërë, popu i të bërë. Po jamu ne i kemi rëndë. Jam dhe kine, ajo plepe plepe. Yeah.